Oi, grua! Oh, haide, Aniri, haide! Po cu Jehu, mai cu ei! Oh, ce mă scoșa, mami! Și pas la tare am tot hier, dame! Cash tu menu, tișca, ma gat, ma scot, spomoi med, med, nia, stuia, stăcam! Aoleu, ati, Aniri! Ia, ia, ca fac! Po bohat, dhejt, nim, dhejt, nus, jas, qot! Aha! Pi gjumit, po vjej në ati piko i shive, ke martu djolin, Natën për duna mi bo vetë punë, me thënë, nusja i boni, nusja që ti që ta. Qish po ka përcel me nanën dhe me babën? Mirë ty be mirë, son që po ka përcel keq, a i me nanën për mbjema shumë i najtë, se baba po del gjithë dita speshave. Unë sa pesho, nusën, sa, po, unë sa pesho. Nusja është shumë zoja, nusja është shumë mirë. Nusja është shpis mirë, shpis marë. Djali, shka po thu për djali në rrë? Ai nuk e din? Nuk e bo laf me djallin për këtë mundi? Jo, te i sot s'ka bo vakia një laf me thonën. Pa t'ka lëzu ty asatina. Na e kim t'a di t'ak një... Një nga i të skeret, a? Re, më s'far, ake, shuj. Ashtë du se a re, me mësu, ka pa. Fere djallin... Saja para burit, para qitet me leo, që aj speshe kur po qotë, speshe shka po ban, pun po janë t'kryjnë e nonas, Kam të reja se si dreqit po duhet me hecën e me vëpon. S'ki shë hëngë t'i përgjë. Hajt, hajt, mësja boj t'i gollit djollit. Boja gollit zvejtë, sa t'jemi sërsi. Unë e mirëna me djollit t'onin. Shë, ke që e krizë. Kur gjamë, i sota, kur gjamë. Qysh kur gjamë, qysh i gjujtë e drumë të ashtë? Po, kur gjamë, be, qakisë, qakinisë, qakisë, qakisë. Kur gjamë s'kam. E ku ke je? Ke është qatë, pi ba pun. Nuk që pi ban te, bilione. Po, a, po. Jo, pesha. Pesha, pesha. Po, valla, mirë që përshë. Ani, ani. Edhe e po është djollin tanë. Në thasha e kin jetë me bëpërdao, ki thash që e lëvesh me nëshë. Po, a? Po, po. Jo, va me pas gatu di shka tjetër, se vë qërvesh qatë bronë për dhe që me bërë. Qatë mirë me djege, qatë ujë me aqitën. Jo, moj, ndë që ma mirë që u dha që u bane.